porusajt me. Në këtë mënyrë të rrezikshme kalojnë urën banorët e fshatrave Plemetin dhe Hamidi. Por nuk do të shkoj shumë kohë dhe banorët serb, shqiptar dhe të komunitetit Rae do të lëvizi në një urë të re. Ndërtimi saj do të kushtoj mbi 300.000 euro. Në vënin e gurthemelit të kësaj ure që lidh fshatin e Plemetinit me fshatrat e tjerë Matan Lumit Sitnica, ishte edhe kryeministri Kosovës Isa Mustafa. Por më të entuziazmuarit për këtë ur ishin banorët e kësaj ane të Obiliqit, madje njëri prej tyre e quajti ur që e lidh Evropën. Mas pari urime, sërbëve e shqiptarëve këtë ur që pëndërtuhet, prej gradice, e duk më të numëroj fshatat i lidh kjo, ndashtu që me një fjallë Evropën e lidh kjo ur. Por banorët e fshatit multietnik ankohen se përveç Lumit Sitnica në gjendje të mjerueshme është edhe infrastruktura rrugore dhe kanalizimi.